Kisha Shën Klementi Ohrit në shkup dyër të kishtë të apura, në oborën e saj po punoj, po kosit e i bari e mblidheshin lule. Përgaditjet po bëhen në dit feste, kur në këtë kish duhej të mbaje liturgjia për ditën e shpirtrave, kurse ne i do të shënohet dita e dit, dit së kishës ortodokse. Edhe pse liturgji nuk kishte, prifti ishte aty. Para kamerës të televizionit 21, a i tregoj rënësine kësaj feste. Festa në fakt është nesër, në ditën e 50 të ringjalljes së Krishtit, e cila është e karakteristik për fenë ortodokse. Krishti rinjallët kur do të vi për herë të dytë, por orën dhe ditën nuk dihet, aron prifti i kishës Shën Klimenti Ohrit. praznik za na kristianëve i golem. Për këtë kjo fesë është e rëndësishme, zbret shpirti i shenjt dhe hap mbretërinë e zotrave për të gjithë besimtarët, të gjithë ata që të shpëtojnë duhet të hynë në mbretërinë e zotit, ne tashmë kemi njërës të vdekur, të afarm, miqë, të cilët tashmë gjenën lartë në qelë, që limi yn është lutemi për shpirtrat e tyre, për këtë kisha e tokos lutet për kishën qelore, e shtuna është dita e shpirtrave ku ne lutemi për të vdekurit dhe kjo është ndër ditët e vetme kur të gjithë besimtarët shkojnë në Vareza. Kisha ishte e zbrazët edhe prej brenda, sepse besimtarët nuk mund të jenë të praneshëm aty për shkak të orës policore, e sila është në fuqinë në teritorin e shkupit, e kjo i ka revoltuar ata, tregon prifti morëm do prej nësëm dhe ka rëvernicit të se mnogu Duhet të tregoj se besimtarët janë shumë të revoltuar, ditëve para prake ka nardhur dhe ishin shumë, shumë të revoltuar, sepse gjithë kjo si të përgaditet për besimtarët ortodoks, pak duhej të mendohaj në këtë tem, ne nuk duham të revoltojmë, provojmë që të qetësojmë, edhim e dimë se e situatës, edhe pse kisha nuk është shkaktare, djetë kush është shkaktar, djenë shkacet, edhe aty le të gjenden, kisha nuk është ajo, por ka pasur mënyra se si edhe kjo të kalohet. Prifti propozoi që ritualit të ishte bërë në kisha, duke respektuar distancën, pasi edhe ashtu më shumë se 10 besimtar nuk lejohen brenda kishës, qetësi edhe në varrezat më të mëdha në shkup ato të butelit, dyert ishin të mbyllura dhe nuk kishte besimtar në to. Zbrazët ishte edhe në kishën Bogorodicë. Por në këtë gjendje nuk ishin edhe kishat jashtë shkupit, në Gosivar, ku ora policore nuk është të të djetoreshe, por fillon nga ora 16 dhe përfundon në ora 5 ditës të nesërme, besimtarët përveç kishave vizitonin edhe varezat. Thirje publike për të marrë pjesë në kisha gjatë kësaj feste, kishte e bërë edhe peshkopi Aga Tangel. Për këtë thirje, prokuria publike në Veles ka hapur procedur me të dëgjuar, pasi si që në njoftimin e prokuris, thirja për tubim ka ardhur në kotë të pandemisë.